Martina Tarbanaro, një vajzë 14 vjeçare nga Afragola në Itali, u gjetë e vdekur të martën pas 2 ditësh kërkimesh intenzive. Ajo ishte zhdukur të dielën pas një mesazhi ku njoftoi se po dilte për të takuar me një shoqe. Nëna e saj e kishte kontaktuar para disa orësh, por telefoni i vajzës ishte fikur dhe nuk ishte më asnjë informacion për vendodhje. Trupi pa jetë i Martinës u gjet nga Karja, jo larg shtëpisë së saj. Ajo ishte fshehur në një dyshek, një vend që ishte identifikuar pas analizimit të kamerave të sigurisë që kishin regjistruar lëvizjet. Hetimet janë ende në zhvillim. Një nga pistat që po shërtohet është një djalë nga Verona me të cilin Martina kishte komunikuar kohën e fundit përmes internetit. Autoritetet po analizojnë çdo informacion që mund të ndihmojnë në sharimin e ngjarjes. Ky rast ka tronditur komunitetin e Afragoles dhe ka ngritur shqetësime për sigurinë e të rinjve në rrjetet social dhe mundësinë e rreziqeve që mund të sjellin familja e Martinas. Është shprehur e shkatëruar nga humbja e papritur dhe kërkon drejtësi për vajzën e saj.